një tel i vetëm. Lahuta, një nga instrumentet më të vjetra dhe të rëndësishme të kulturës shqiptare që i këndoi legjendave të eposit, të kreshnikëve, të Murit e Halilit e jo vetëm. Është zyrtarisht pjesë e listës së trashëgimisë botërore kulturore. Lajmi u bë publik nga Ministri i Kulturës Blendi Goxha. Arti të kënduarit, të luajturit dhe bërja e lahutës përfaqësoi një element thelbësor të identitetit në hapësirën shqiptare rurale, të kultivuar ndër shekuj në krahinat veriore dhe përtej që nga Malësia e Madhe, Dukazhini, Malësia e Gjakovës, Rugova, Drenica, Plava e Gucia, eposi i kreshnikëve dhe baladat të traditës shqiptare veriore në duart të lahutarit kanë shprehur në shekuj virtytet e trimërisë, qëndresës, nderit, besës dhe mikpritjes. Kryeministri Edi Rama i bëri jehon vendimit. Lahuta shqiptare në UNESCO. Lahuta është një prej mjeteve për të cilat malësorët e veriut theksonin rëndësinë e pasjes në çdo odë burrash, krahas pushkës, mungesat e cilave konsiderohej e rëndë për një familje. Puna shkencore për evidentimin e lahutës si pjesë e identitetit dhe kulturës shqiptare u bë nga studiuesit Vaso Tole, Shaban Sinani, Rigers Halili, Armanda Hysa dhe Susane Oge, duke sjellë këtë sukses për trashëgiminë kulturore. Ndërkohë, më herët u regjistrua në UNESCO këndimi me gusle si pjesë e trashëgimisë kulturore të Serbisë, por që autoritetet shtetërore të Shqipërisë, Kosovës e vendeve të tjera të Ballkanit informuan UNESCO-n se lahuta nuk është vetëm serbe, por edhe pjesë e trashëgimisë të shumë vendeve të Europës juglindore. Regjistrimi i bërë së fundmi tregon një reflektim mbi bazë shkencore të UNESCO-s dhe një sukses për kulturën shqiptare, teksa pritet që listës së UNESCO-s për lahutën t'i bashkohen edhe vende si Kosova, Malizi apo Bosnja.